Zonja Biserko, pavarësisht të pozitës së disfavorshme që ka në momentin që flasim presidenti Vučić, Serbia në tërësi me ndërkombëtarët, por gjithashtu edhe pikpyetjeve që ngrihen për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian, duket se në Serbi vazhdojnë që të ndodhin ngjarje të pazakonta dhe madje të kritikueshme nga ana e ndërkombëtarëve. Së fundmi kemi pasur rastin e politikanit Sanduloviç, i cili është arrestuar, është marrë le themi në kushte aspak normale dhe është keq trajtuar. Ke një koment në lidhje me rastin e politikanit Sanduloviç, i cili duket se gjithçka i ka ndodhur vjen si pasojë e nderimit që i ka bërë varrezave të jasharve në Kosovë. Yeah, well, it's a very, say, bizarre case, because it's not clear what is your time. However, është një çështje shumë e rëndë dhe deri diku e paqartë. Prosecution have all por të gjitha institucionet, prokuroria dhe policia kanë treguar paaftësinë e tyre dhe mund të them se gjithçka ndodhi sepse ai vendosi lule në varin e jasharve dhe sepse kërkoi falje në emër të serbëve. Kjo ishte arsyeja. Mendoj se informacioni i parë që kemi marrë nga kjo ngjarje është se institucionet në Serbi nuk funksionojnë në interes të rendit dhe ligjit.